Presidenti i Kosovës, Atifete Yahjaga, tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se bisedimet me Serbinë hapën rrugën për të tejkaluar gjendjen e konfliktit të ngrirë në veriun e Kosovës. Në intervistën dhënë korrespondentit ton në Prishtinë, Besim Abazi, presidenti Yahjaga flet edhe për sfidat e tjera të Kosovës, përfshirë dhe luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Zonë presidenti, Kosova po mbyll një vit që u karakterizua nga bisedimet me Serbinë dhe zgjedhjet e para komunale që mbajtën në tërë Kosovën. Çfarë sot në Kosovës në pak të dy procese? Një energji e madhe u kanalizua edhe në procesin e dialogut dhe në procesin e normalizimit të marrëdhënies me marrëdhënien mes të Kosovës dhe shtetit të fqinjtë të Serbisë dhe në arritjen dhe zbatimin e marrëveshjes 19 aprillit e cila ka për qëllim të rregulloj marrëdhëniet e komplikuara në mes të dyja shteteve tona, e cila është një pengesë dukshme edhe në rrugën individuale të shteteve tona dhe të antarësimit në bashkimin evropian dhe ta themi edhe po e ushqen skepticizmin e disa shteteve ndaj Republikës Kosovës. Këtë vit ne po ashtu bëm një përparim të konsiderushëm sa i përket krijimit të kushteve në për organizimin e zgjedhjeve të para në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, zgjedhjeve lokale, përmes të cilave krijuam kushtet për integrimin e komunitetit sërb në jetën institucionale dhe në jetën shoqërore dhe arritëm që ta ruajmë përmes këtij procesi arritëm ta ruajmë suverenitetin dhe integritetin territorial të shtetit tonë dhe po ashtu arritëm që të krijojmë kushtet për të hapur një dialog brenda Kosovës me komunitetin sërb që jeton në këto katër komuna në veri të territorit të shtetit tonë duke i mundësuar atyre që të marrin pjesë të jenë për pjesëmarrës në ndërtimin dhe në forcimin e shtetësisë tonë. Duhet të jemi pragmatik sepse Beogradi për më shumë se një dekadë e gjysmë përmes strukturave të saj ilegale ka mbajtur peng jetën e qytetarëve tanë që jetojnë në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës dhe ka mbajtur peng zhvillimin e këtyre komunave në këtë pjesë të shtetit tonë. Kritikët thonë se atje realisht është funksionalizuar një entiteti veçantë tashmë i njohur dhe ndërkombëtarisht pra dhe nga fuqitë e mëdha, sa mund të dëmtoj funksionimin e Kosovës një njësi e tillë veçantë që ekziston që tashmë është në proces të themelimit që është bashkësia komunave sërbe. Zgjedhjet e 3 nëntorit janë në zgjedhje historike sepse për herë të parë mbajtur në gjithë territorin e Republikës së Kosovës duke përfshirë edhe 4 komunat në veri të territorit të shtetit tonë që qytetarët sërb në atë pjesë të vendit kanë pasur mundësi të zgjedhin përfaqësuesit e tyre legal dhe legjitim, të cilët do të punojnë konform kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës dhe i përfaqësojnë interesat e qytetarëve në atë pjesë të shtetit tonë dhe që një herë për gjithmonë të kthejnë shpinën strukturave të financuara nga ana e Serbisë, të cilet kanë mbajtur peng jetën e qytetarëve, të cilet kanë mbajtur peng procesin e integrimit të mirëfill të këtyre qytetarëve në jetën institucionale dhe shoqërore të shtetit tonë. Ndërsa sa i përket bashkësisë së komunave serbe, ajo do të krijohet ashtu siç kur parashë kushtetuta dhe ligjet e Republikës së Kosovës. Dhe nuk do të ketë asnjë kompetencë, as më pak e as më shumë. Ne kemi pas nevojë dhe apo ta themi është ka qenë e nevojshme që të tejkalohet kjo gjendje e konfliktit të ngrirë që ka dominuar që nga vitinimi 1999 në këtë pjesë të territorit të shtetit tonë dhe dialogu është me mënyra e vetme për të zgjidhur të gjitha çështjet e hapura dhe cila ka kontribuar zgjidhjen e problemeve në mes të dyja shteteve tona i ka kontribuar stabilitetit të marrëdhënieve në mes të dyja vendeve tona dhe ka hapur një perspektiv krejtësisht tjetër për të gjitha vendet e rajonit dhe se është vetëm një mënyrë të cilën do ta detyronin dhe do ta obligonin Serbinë që të përmbushë të gjitha obligimet e saj karrshi Kosovës sa i përket shpërbërjes së strukturave ilegale dhe paralele dhe mos duhet një rolit të saj destruktiv e cila ka penguar integrimin e mbetutjeshëm të qytetarëve tanë në atë pjesë të vendit.
Ne duhet ta kemi kujdesimin, ne duhet ta kemi kurajon që ti zgjidhim të gjitha çështjet e hapura që i kemi trashëguar, qoftë nga lufta, qoftë edhe nga administrimi ndërkombëtar i Kosovës. Konflikti duhet të përfundoj sa më parë që është e mundur me shtetin fqinje të Serbisë, dhe kjo duhet të përmbyllet. Ne duhet të orientohen dhe stabilizimit të shtetit tonë, ne duhet të orientohen dhe të zhvillimit të shtetit tonë, dhe gjithsesi se në këtë proces i kontribon dhe i ndihmon edhe procesi integrimit në jetën institucionale dhe shoqërore të qytetarëve, të gjithë qytetarëve, të gjitha komuniteteve në të gjitha territorin e shtetit tonë. Zonë Presidente, në fjalimin tuaj vjetor në Parlamentin e Kosovës, ju keni ngritur edhe, keni vënë theksin, do të thoshte, tek shqetësimet që nxitet edhe përfshirja e shqiptarëve të Kosovës në luftën në Siri. Sa janë serioze këto shqetësime dhe çfarë po bëjnë apo bëjnë sa duhet institucionet e Kosovës për të përballur me këtë fakt? Fillimisht si institucione dhe si shoqëri jemi mobilizuar shumë shpejt që të dënojmë çdo akt, qoftë edhe verbal, injurosur me ekstremizëm fetar. Ky ka qenë një mesazh i qartë, ka qenë një mesazh i domosdoshëm, ka qenë një mesazh i nevojshëm, se Kosova nuk do të koketoj në asnjë rrethan me trende të tilla dhe me këto trende, dhe ne kemi qenë, vazhdojmë të jemi dhe do të mbesim në këtë çështje të papranueshme, dhe kjo do të jetë e papranueshme për shtetin ton dhe për shoqërinë ton që kemi ndërtuar dhe po vazhdojmë të ndërtojmë, dhe se shoqëria jon është një shoqëri e cila e përjashton dhunën për të arritur qëllimet politike. Institucionet tona janë institucione profesionale dhe kanë një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë dhe të ngushtë me të gjitha homologët e tyre, me vendet të mike, të cilët shumë afër e përcjellin dhe i monitorojnë këto kursenime dhe këto aktivitete. Duhet të them që janë shqetësuese raportet të cilat flasin për aderimin e qytetarëve tanë në luftën në Siri. Ata nuk i shërbejnë Kosovës, përkundrazi, janë duke dëmtuar në mas imazhin e shtetit ton, imazhin e shtetit të ri të Republikës Kosovës. Ne si shtet jemi rreshtuar drejtë dhe jemi rreshtuar me aleatët ton strategjik. E kam thënë, besim dhe do ta them përsëri dhe them prapë, se nuk do të lejojmë që Kosova të jetë vend transit e as strehimore dhe strehim i ekstremizmit. Zonja Presidente, një prej, përveç kësaj dhe sfidave të tjera, një prej sfidave të mëdha për Kosovën vlerësohet edhe lufta kundër korrupsionit. Ju e drejtoni Këshillin Kombëtar kundër korrupsionit dhe keni theksuar edhe vetë që korrupsioni po e ha të ardhmen e qytetarëve të Kosovës. Ku po ngjesh lufta kundër kësaj dukurie? Pse po vazhdon të haj korrupsioni të ardhmen e qytetarëve të Kosovës? Për këto vite me radhë ne kemi investuar jashtëzakonisht kohë dhe mund që të krijojmë mekanizma dhe institucione profesionale dhe të pavara për një luftë efikase kundër krimit të organizuar dhe të korrupsion. Kemi identifikuar për këto vite që ekziston Këshilli mangësi si në aspektin e legjislacionit dhe fushat të tjera në mënyrë që të përmirësohet, që të kemi institucionet të cilat i kanë të gjitha kushtet e nevojshme për një luftë së më efikase kundër këtyre dukurive. Duhet ta them po ashtu se ne kemi pasur sukseset të konstituhshme për brenda këtyre dy viteve sa i përket të luftës kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit, por kemi ende shumë punë për të bërë në mënyrë që këtë luftë ta shëndërojmë se një prioritet të përditshëm të punës tonë, dhe unë kam thënë dhe vazhdoj të them dhe do të vazhdoj që të jem shumë e prirur në këtë qëndrim, që do të jem e pa kompromis në luftën efikase kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Zonë Presidente, ju falenderoj shumë. Ju falenderoj edhe ju besim.